Romeo Veshaj tashmë është tërhequr plotësisht nga ekrani. Për shumë kohë, ai nuk ka planuar të flasë për jetën e tij private dhe rreth arsyeve që çuan për tërheqjen e tij nga televizioni. Së fundmi, në një rrëfim të rrallë për jetën e tij private, ai ka treguar për përplasjet që ka patur brenda televizionit dhe qefmbetjet. Romeo ka kërkuar të ketë një nga emisionet më të ndjekura të pasdites dhe kjo i ka shkaktuar debate me Bjeta Sulon. Romeo tha: "Unë propozova që të kisha një emision pasdite dhe tregova idenë time rreth projektit. Sapo e ka marrë vesh Bjeta këtë gjë, filloi të më shitej gjithë natë dhe shtrembëronte fytyrën sa herë që ne rastiseshim në korridor së bashku. Madje një herë, duke kaluar më rate krau në ecje sipër dhe nuk ktheu as kokën pas. Unë normalisht që nuk reagova, sepse Albanin e kam shok dhe nuk më shkonte ndërmend të debatoja me gruan e tij. Unë e kam një përgjigje për çdo që sillet në atë mënyrë, por u tërhoqa sapo mendova për Albanin. E pash që ishte krijuar një situatë tensionuar dhe pas një lloj energjie pozitive, dhe në këto kushte vendosa të largohem nga televizioni. Unë e di shumë mirë se shumë veta mendojnë që televizionet janë vende plot shkëlqim dhe ëndra e shumë të rinjve, por më besoni që brenda nuk janë aq të bukura sa duken nga jashtë."